Kjo makin që pret biletat në autobuzet shqiptare mungon, si kurse vrehet edhe nga pamjet, kjo pa është hequr nga automjeti. Por kjo është edhe kasa fiskale një autobuzi. Pra e vetë mja mënyrë kontroli për të vërtetuar nëse shoqatat e transporteve po vjedhin shtetin. Ma adje në disa raste edhe veten për shkak të abuzimeve të brendshme nga në e shoferve dhe faturinove. Shoqata e konsumatorve shqiptare konsideron mungesën e makinerisë së qekimit biletave si një evazion fiskal nga ana e kompanive të transportit mos dhenja biletës, natyrshim që nuk është e vërtet shfridzimi automjetit i plot dhe nuk shkojnë paret e plota, pra atere, ku nuk shkojnë paret e plota në thesar, edhe investimet do t'jenë më të vogla. Shëqat argumenton se kompanitë autobusve pare se të kërkojnë rritin e të shmimit biletës, duhet të përmbushin kushtet e shërbimit për qytetarët. Si pas Zotit Cani, në shërbimin urban mungon kod jetikës, si nga e shoferve, ashtu edhe faturinove, respektimi orareve dhe kushteve dhe të tjera i gjeniket automjetit. Një shembul vjen nga vendi fqinjë Greqia. Besim Gjocaj është shoferi një linje urbane në Athin. Pas i ka uhtuar në kryqytetin shqiptar, a i shprejt i shqetsuar mbi pritet e gjata të autobuzve në ndalesa, duke kryuar vonesat të mdha. Të futësh në Athin, që është 6 milion banor, dhe e ke me orë fikse që të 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 vijë dhe futë në Shqipëri, dhe në Shqipëri duhet të hezish tre stacione dhe të vënurë gjisore. Dërsa ati imagino 5 milion banore, sa 3 e Shqipëri, e milion banore dhe ati nuk e ke këtë probleme. Vetë që qatë autobuzve nuk e kërkon të i këtu fokusin e problemit. Ata minimizojnë vjedhjet në rastet e mungesës së makinës kasë fiskale dhe përqëndrohen të eksubvencionet që duhet u japë shteti. Shteti dhe duhet jetë rigoros, si që neve na kërkon të vërshën për biletën, duhet da japë një kohësisht edhe subvesionit dhe për lekët e munguara për stresat që i kanë në nevoj. Shëqata e transportit urban në Krye Qytet pretendon se këthimi subvencioneve të papaguara nga shteti që prej viti 2004 do të shërbej për rritjen e cilësisë shërbimit në transportin urban.